Zoti Ministër, mua më vjen keq që jeni në një pozitë, në fakt, për një projekt që nuk është juaji, jeni i detyruar ta mbroni, por edhe mund të tërhiqeni. Nuk është turp që të pranoni dështimin e ministres para jush. Dhe unë tani do t'ju them, do t'ju cilësoj të gjitha shkeljet ligjore, të gjitha mangësitë e projektit dhe të gjithë shkatërrimin që i sjell qytetit të Durrësit. Më erdhi keq që harxhuat 10 minuta kohë për të na treguar sa i bukur, sa i mirë dhe sa vlera ka Durrësi. Këtu jemi dakord bashkë dhe unë po them t'ia ruajmë ato vlera dhe ju po thoni t'ia shkatërrojmë ato vlera dhe këtu ndahemi bashkë, se unë mendoj që palca e qytetit, vendbanimet e qytetit janë të rëndësishme për t'u ruajtur të patjetërsueshme. Kur vajta në Durrës, takova banorët, turistët, fotografonin dhe ishin nëpër rrugicat e Durrësit për të parë qytetin siç ka qenë dhe siç kanë jetuar edhe më përpara. Edhe për murin që e bëtë legjendë, muri është pjesë e një banese dhe ka kuptimin e tjetërsueshëm, është pjesë e asaj banese dhe projekti nuk parashikonte as ndriçimin, as ruajtjen, parashikon atë që them unë, shembjen e banesës të gjithë siç është, sepse banesa është bashkë me muret brenda, nuk ka banesë pa mure. Por për të mos e kthyer vetëm tek një rast, sepse në fakt këtu është shkelur i gjithë procesi, është qesharake të thoni që po, janë bërë konsulta dhe dëgjesa, se i ka dëgjuar dhe Kryeministri, apo i ka dëgjuar dhe Martin Mata apo Sandër Sarapuli. Ligji i shpronësimeve është shumë i qartë. Ligji kërkon që banorët e prekur drejtpërdrejt të dëgjohen dhe të konsultohen. Nuk mund të konsultosh institucionet e tua për të prishur banesën e dikujt. Nuk mund të bësh transparencë me institucionet e tua në vartësi, pa i thënë të zotit të banesës që do të prishet banesa, siç e kërkon ligji. Ligji 8561 i vitit 1999, pikërisht për shpronësimet, se jeni duke bërë këtë proces, të kërkon që banorët të jenë të njoftuar dhe banorët nuk janë njoftuar as në fazën e projektimit, as në fazën e konsultimit, as në fazën e vendimmarrjes. Dokumentet themelore, zoti Ministër, si pasaporta e objektit, akti i konstatimit teknik, projektet, preventiva, ekspertiza, nuk janë, nuk ekzistojnë dhe nuk janë vënë kurrë në dispozicion. Zoti Ministër, unë sot do t'ju jap juve, ta keni, se ndoshta jua fshehin, një kopje, se kam bërë edhe një kopje për ju. Këto janë deklaratat personale të firmosura nga të gjithë banorët, me karta identiteti secili, me të dhënat e tyre personale, që tregojnë se për këtë projekt nuk janë pyetur kurrë, nuk janë dëgjuar kurrë, nuk është ofruar asnjë lloj informacioni dhe prona e tyre rezulton e ndryshme në realitet nga ajo që reflektohet në projekt. Shumë nga pronat në projekt janë të hedhura me gabime, sepse janë bërë duke marrë Google Maps ata italianët që ka zgjedhur AADF-ja dhe s'kanë shkuar kurrë në terren për ta parë se si është realiteti. Kam pronën këtu të zonjës Entela Koja, ku i thoshin projektuesit që jo, nuk ka qenë ky kati lart. Dhe kur nxorën të dhënat që ka qenë ai kati, edhe në dokumentarët e Italisë, po të shikoni dokumentarët Luce dhe i kanë nxjerrë me prona kanë qenë, e po s'ka gjë tani do prishet se kështu na është dukur neve. Dhe kjo është çmenduri që ti të vendosësh një standard që si i duket njërit apo tjetrit. Kam pronën këtu të marrë përsëri nga ushtria italiane, të marrë me dokumenta nga ushtria italiane, që është totalisht siç ka qenë atëherë, të zonjës Senada Laçi, e cila e ka marrë, zoti Gonxhe, me dokumenta, me foto, njësoj siç ka qenë atëherë, është edhe tani, sepse këta njerëz janë treguar të kujdesshëm që mos të tjetërsonin trashëgiminë dhe siç ishte foto e ushtrisë italiane është edhe sot. Tani pse kjo nuk është trashëgimi për t'u ruajtur dhe duhet shembur dhe duhet bërë aty një stol në park? Se nuk e kuptoj kush është vlera e turizmit dhe kush është vlera e projektit. Ti lexon një plan menaxhimi. Plan menaxhimi, i cili është bërë pa njohjen e zonës, pa nxjerrë aty brenda çfarë të mire do të kishte qyteti. Ju, përveç planit TID, keni edhe planin BID, të dyja të ndërthurura dhe të dyja për interesa të privatëve, sepse ju edhe tani që keni miratuar, jua thashë edhe në fillim në formë pyetjeje, nuk e keni të miratuar një plan të detajuar vendor për të thënë që këto banesa që do të prishen nesër do të jenë lulishte apo do të jenë pallate të reja, sepse plani i ri që do të dalë vendor, që nuk është miratuar, mund të miratojë që në vend të këtyre, e bukura e Durrësit është të jetë nga 15-katëshe pallate të reja. Tani, si e zgjidhim ne këtë? Cila është garancia këtu që prona private nuk po rrëmbehet për t'ia dhënë një privati tjetër, i cili është pjesë e një karteli në Durrës? Po këtë e zgjidh ligji, sepse ju nuk jeni duke funksionuar me ligj, zoti ministër. Vazhdojmë. Ligji kërkon që pronari mund të marrë përsipër detyrimet për realizimin e investimit, në rast se ju keni një projekt për t'i ndryshuar fytyrën Durrësit. Kjo gjë nuk u është ofruar asnjëherë pronarëve, sepse ata as nuk janë takuar. Nuk i është thënë pronarit që duhet të bësh këtë ndërhyrje për të mirën e qytetit, duhet ta shkëpusim këtë murin, duhet të bëjmë këtë tjetrën. Fare! Dhe nuk mund ta quash një projekt, se ju e thatë këtu në fillim, projekti i rijetëzimit. Nuk është shkatërrimi rijetëzim. Nuk është, se keni nxjerrë edhe një metodë, që u habita atje dhe, në fakt, kam konsultuar edhe arkitektë: e shembim për ta rikonstruktuar. Nuk është rikonstruksion ai më. Ti kur e shemb, mbaroi, nuk ekziston më ajo vlerë, por ndërton diçka krejt të re. Nuk ekziston ky koncept, zoti ministër. Pastaj, erdhe këtu dhe nuk më the, ma thuaj në minutat e tjera: cili është modeli, një model i një qyteti në botë që ka rrafshuar vendbanimet, ka rrafshuar banesat për t'i dhënë hov turizmit apo për të ruajtur identitetin? Shëndet, fjalë e vërtetë! Nuk ka! Nuk ka asnjë! Asnjë model nuk ka që rrafshon banesat. Po, ka vetëm një model, luftën. Pra, kur ndodh lufta, normale, rrafshohen, se vjen pushtuesi dhe i rrafshon, dhe mundohen pastaj qytetarët, qeveritë, që mbas lufte t'i ndërtojnë siç kanë qenë, duke u munduar të bëjnë më të mirën. Pas lufte, patjetër. Lufta, në qoftë se ne jemi në luftë e në qoftë se janë në luftë banorët me qeverinë e tyre dhe qeveria e tyre janë pushtuesit dhe AADF-ja është ushtria që i ka vënë pushtuesi për t'i shkatërruar, na i thoni dhe unë tërhiqem, ka modele të luftërave kudo në botë. Por në qoftë se është një qeveri, e cila duhet të ketë interesin publik, ligjin, VKM-të e këtij shteti, atëherë ju jeni duke i shkelur ato me të dyja këmbët. Në kërkesën që ju dërgova, zoti ministër, ju kam referuar VKM-në nr. 169, datë 20.2.2020. Kjo VKM thotë: mbahet procesverbal në dëgjesa. A më keni sjellë ju mua ndonjë procesverbal apo banorëve, në emër të interesit publik? Jo, sepse nuk keni një procesverbal të mbajtur nga dëgjesat, kush ka marrë pjesë, kush ka qenë në këto dëgjesa, siç jua kërkon VKM-ja. Dhe e dini pse nuk e keni? Sepse ju vjen turp të sillni emrat e punonjësve tuaj që kanë mbushur sallën aty, sepse ju vjen turp të sillni emrat e patronazhistëve që nuk kishin lidhje fare me Durrësin, që vinin nga Tirana atje për të bërë show me Elva Margaritin dhe me Edi Ramën me maska. Dhe maskat ishin gjëja më e bukur që kishin aty, se u ngjanin fiks hajdutëve, të cilët kishin vajtur për të plaçkitur trashëgiminë e Durrësit, identitetin e Durrësit. Ku e keni këtë procesverbal? Ku i keni procesverbalet e dëgjesave? Nuk mund të thoni kemi dëgjuar veten, kemi dëgjuar bashkinë e ministrinë e muzeun e drejtorin tonë të financës, se këto nuk janë dëgjesa që kërkon ligji. Ligji i planifikimit të territorit. Ligji i planifikimit të territorit, po ashtu, kërkon që të gjitha ndërhyrjet në territor të bëhen me plan të përgjithshëm vendor dhe me plan të detajuar vendor, që miratohet nga këshilli bashkiak. Unë kam shkresën. nga Bashkia e Durrësit, që thotë: ne nuk kemi zë në këtë kapitull, sepse të gjitha i ka bërë AADF-ja. Pra, planin e një qyteti na e bëka AADF-ja. Dhe kush? AADF-ja, që sot ka më shumë tërheqje vëmendjeje nga UNESCO për plaçkitjen që po i bën trashëgimisë kulturore shqiptare, sesa çdo organizatë tjetër në të gjithë botën, se askund në botë nuk ekziston që ta marrë privati me Butrint, me Orë, me Piramidë, me çfarë të keni ju këtu, ia keni dhënë me Kalanë e Elbasanit, ia jepni AADF-së, që nuk e di ku fillon dhe ku mbaron interesi reciprok i të gjitha palëve. Po ashtu, keni shkelur VKM-në nr. 686, të cilat detyrojnë transparencën e procedurave të konsultimit, zoti ministër. Të gjitha këto cenojnë disa të drejta, që janë të drejta kushtetuese të qytetarëve të Durrësit, që është e drejta e pronës, që është kufizimi i lirive themelore të tyre dhe është barazia e tyre përpara ligjit. Janë detyrimet sociale të shtetit për t'i garantuar banesën dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe është detyrimi juaj që të na argumentonit këtu sot se kush është interesi publik i Durrësit. Kush është interesi publik që mbrohet duke shkatërruar atë që është identiteti i Durrësit? Ju duhet të na thoni sot këtu cilat janë kriteret, zoti ministër, që projekti juaj shkatërron banesën e Fatmir Zotajt, që ka kontribuar në qytetin e Durrësit më shumë se çdo njeri tjetër atje për t'i dhënë gjëra qytetit, për t'i vendosur drita qytetit, për t'i shtruar rrugicën qytetit. Kush është gabimi që ka bërë apo çfarë të keqeje i sjell qytetit të Durrësit banesa e Armand Rufës, që është i gatshëm të paguajë çdo gjë për ta bërë sipas projektit që doni ju, për të ruajtur trashëgiminë e banesës së tij 3000-vjeçare? Ma thoni mbi ç'bazë kriteresh prishet shtëpia e Rita Kazazit, ku ai që është brenda murit të shtëpisë dhe janë bashkëkufitarë, nuk prishet, se ai nuk e dëmton trashëgiminë, se është babai i drejtorit atje dhe këtu, kurse shtëpia e Ritës dhe biznesi i Ritës e shkatërron trashëgiminë, se u dashka më shumë një stol aty sesa jeta dhe vendbanimi i një banori, që i shkatërrohet jeta. Ma thoni, zoti ministër. Për sa u përket shpronësimeve, patjetër që ju e dini shumë mirë që në janar ndryshohen çmimet e referencës, patjetër që ju e bëni këtë për t'u dhënë atyre një kothere. Nuk ka asnjë kuptim që ju të vini në dispozicion 3,1 milionë dollarë, 3,1 milionë dollarë për shpronësimet dhe 6,7 milionë dollarë për ngjyrosjet e fasadave. Domethënë, kushtokan më shumë ngjyrosjet e fasadave, që t'i bëjmë të bukura, sesa jeta e banorëve që u shkatërrohet shtëpia dhe pronësia e tyre. Pra, këto janë shifra reale, janë shifra që i thotë projekti. Si mundet ju t'i thoni nga sot nesër njeriut që jeton me familje dhe me breza 3000-vjeçarë në Durrës, se që kur ka rekorde ata janë banorë aty, t'i thuash ik ti nga sot nesër, ik për një copë bukë, ik se dua unë, ik pa ligj? Ky është pushtues. Dhe unë ju ftoj, zoti ministër, që në shkelje të të gjithë këtyre ligjeve, është ligji për vlerësimin e ndikimit në mjedis, se unë nuk doja ta bëja diskutim thelbësisht ligjor, sepse ju i keni shkelur të gjitha ligjet. S'e keni bërë ju vlerësimin në mjedis fare, që është detyrim i çdo projekti. Ku e keni? Nxirreni! Nuk e keni për asnjë gjë, sepse projekti është vendosur brenda zonës së mbrojtur arkeologjike dhe e keni detyrim sipas ligjit. Nuk e keni bërë. Dhe për aq kohë sa janë shkelur të gjitha ligjet, të gjitha VKM-të, është bërë pa transparencë, pa konsultim, është kundra interesit publik, atëherë ju si ministër mos ngelni peng e maskave të Elva Margaritit, Martinit dhe Sandrit. apo të besës që mund t'i ketë dhënë Kryeministri, por ngrihu në lartësinë e detyrës, kërko rishikimin total. Ta mbarojë fjalinë. Kërko rishikimin e projektit, zbatoni ligjin dhe bëni më të mirën për Durrësin dhe për banorët e Durrësit, se Durrësi nuk ka kuptim pa banorët e vet brenda. Faleminderit! Faleminderit! Zoti Gonxhja, nëse kërkoni të shpreheni përsëri.